Klea, je gati? Është episodi i dytë që më çoni nëpër vende me sy mbyllur. Po, dhe të premtoj që kjo është hera fundit, se boll të mbajte me hatër. Mirë, ha, hajde, çfarë do më tregosh? Tani, do t'i hapësh syt, dhe thjesht do të di your first impression. 3, 2, 1. Të pëlqen se ne na ka humbur pak privatësia me gocave të Goldsit, kudo që ne xhirojmë vijnë njerëz na bezdisin, xhirojmë make-upin tek studioja e pa manualit e Goja Ujkut, vijnë gocat bërtasin, xhirojmë te skandale vijnë bërtasin. Ne krijuam një vend privat, intim, pasionant, si kjo banja, që do jetë jo vetëm për xhirimet tona që kanë të bëjnë me make-upin, edhe për thashetheme. Thashetheme, drama, do marrin vesh. Kisa të beba. Qa s'do marrin vesh këto, je nga? O gos po do bëjmë xhelozat e atyre se s'kan banjo. Nuk ka gjë, ata nuk bëjnë pluhur zanash dhe lëng trëndafili si ne, kështu që hajde, hajde. Unë e kam shumë zili kur ti i bën ato buzët cherry, si që bëhet tek photoshooti. Cherry cola. Po. Ta jo nuk i bëj kurrë buzët e kuqe se nuk di, nuk marr vesh. I bëj gjithmonë nude. Shife sot kam bërë një çikë se kam dhe pak herpes. Do bëjmë gjithë si staff me herpes. Kam bërë çik lip gloss sot, po dua që t'i bëj ashtu se jam veshur te me vishnje sot. Dua që të më mësosh ti, okay? Do më mësosh gjitha pa hile, do më thosh gjitha. Pa hile. Po si fillim do fillojmë me një laps kaf. Dhe unë tani kam shumë qef që pjesën lartë të buzës ta bëj me cep, si Ursula. E ke parasysh? Është që do t'i bëjmë blend shumë mirë të kuqes dhe kafes. Okej. Kjo është kafja. Po mua nuk më pëlqen shumë të bëj buzët e kuqe, sepse mua më duket sikur mua nuk më shkojnë buzët e kuqe. No, të shkojnë shumë. Dukem shumë e egër. Apo tani nuk të dukesh gjithmonë baby face. Ne do marrim një laps kuq dhe do ta punojmë. Unë mendoj që për të bërë gjithmonë art e buzët duhet të kesh edhe çik dorë. Po ne që dim bëj make-up kemi dorë. E di se më pëlqen kjo hapësira këtu se mund të bëjmë thashethemi lirisht. Çfarë është ndonjë thashethem që kam marrë vesh së fundmi në vil? Për vilën? Kam dëgjuar që ka një çift sekret. Ua, çifti sekret. Po. A kishte thënë dhe Fatosi? E thash edhe unë në Instagram. Kush është? Unë e di, po nuk ta them. E di unë? Mund ta kesh parë? Po dhe mund mos e kesh parë. Unë kur e mora vesh isha kështu mind blowed. Okej. Nuk më shkoi kurrë mendja që mund të ishte ai çifti sekret i vilës. Do të thënë është një çift që nuk e pret. Është një çift që nuk e pret fare, askush nuk e pret. Është okej kafja? Si që kishe, pari se ti fshihet. Okej. Tani punoj e mirë ato të kuqen, sa ajo nuk do bie shumë sy. Dhe do filloj me këtë, kjo është sekreti. Shive këtë të kuqen? Është okej? Mirë është. I ke bërë më mirë. Klea, mi që jemi tek thashethemet. Ha? Kush mendon ti që është goca që nuk di të lyet fare në vil, ose lyet merr? Vet? Po. Se di, se gocat që i kam pa që lyhen, janë ly shumë mirë, po. Gjesi se nuk e kam pa ndonjëherë të lyet vet. Ndoshta nuk lyet vet. Ndoshta Gjesi nuk di të lyet. Edhe prandaj s'lyet vet. E, jo, mua më kanë dalë shumë shumë duar, të kanë dalë më bukur. August nuk e di se çka ke bërë një gjë ti që nuk është ashtu siç e kam bërë unë, se kemi bërë literalisht, kemi përdorur të njëjtat produkte, kemi bërë të njëjtat hapa. Ndoshta është ajo që thashë, nuk di t'i bëj të kuqa. Nëse. Shita Nuk keq. Hapi final. Jo, nuk janë keq, thjesht nuk janë Okej. A nuk ta bën kjo lip glossi me ngjyrë? Lip glossi prandaj është pak i kuq. Ah, se është bërë nga Jo, sepse është marrë për të bërë buzë të kuq. Shifa, nuk janë si qershi? Janë fiks si cherry cola. Po, më shkojnë mua buzë të kuqe, më thuaj të vërtetën. Të shkojnë. Kjo e kuqja që ke vënë këto të shkon shumë me bluzën. Shifa? Unë dukem shumë e egër, unë dukem sikur do marr zemrën në dorë dhe do ta ha. Kurse unë dukem si nuse ndroqi. Jo, nuk dukesh si nuse ndroqi, po dukesh si nuse madhore. Qartë. Si ju duket? Na komentoni poshtë se çfarë gjërash të tjera duhet t'ju mësojmë juve ose të mësojmë Kristën ose mua që ta bëjmë. Unë herë tjetër do të mësoj ty për make-up, se unë vetëm Çfarë do të mësosh ti as buzë të kuqe? Po vetëm kisha tre hapa. Vetëm këtë nuk dija. Kishe vetëm tre hapa, po unë di të bëj make-up më mirë se të gjithë mbyllë. Unë di të bëj make-up, unë e qaj make-upin, duke bërë make-upin njëri më mirë se unë. Ti dhash flokët në dorë, se pas Ti se jam fake. Ka dhe flok fake.